është me siguri ke plot të tilla dhe do të thuash është vështirë, ndoshta ajo përgjigjja që dëgjojmë shpesh janë si gishtat e dorës. Kënga ime preferuar në repertorin tim. Do të them mes të gjithave, mes më të preferuarve. Absolutisht me Lule Mojbardhule. Absolutisht këndohet nga jugu në veri, është një këngë që kudo ku të shkosh edhe në tropoj të shkosh këndohet. Nga njerëzit është një këngë që mua më ka sjell shumë fat. Sinqerisht e kam kënduar me një pasion të jashtëzakonshëm, më lidh edhe me një periudhë të vështirë të jetës time, me largimin nga jeta të babait tim, dhe kështu që është ajo është këngë, është dhimbje, është këngë dashurie, është këngë gëzimi, i ka të gjitha bashkë ajo këngë, edhe për periudhën në të cilën ka dalë. Prandaj më lidhin shumë gjëra me atë këngë. Ti aty ke qenë me kaçurela, më duket. Kam qenë me kaçurela. Njare, kërceje në skenë, mbaj tani. Mirë, Atlandro, po ti ndërkohë cilën ke këngën tënde më të mirë të repertorit, më të fortë le të themi për momentin? Emocioni im i parë ka qenë kënga e parë Çapkëne. Është tamam si punë fjalës shprehjes dashurie par. Si ka refrenin kjo Çapkëne se? Dua një Çapkëne moj, jam i përvëluar. Shti bëj zemrësime moj, kjo është dashuruar. Tani gota, kjo është një ftesë e hapur turi unë i Kleandros, gota se kemi beqar. E kemi beqar djali, do ta martojmë Kleandro. E pas kemi lajza, ku jeni që malini Kleandro beqar? Ja, me sigur që do të vazhdoj për gjatë kështu. Aq më tepër me këtë deklaratë publike që bëre tani. Inshallah, zotë sa më shpejt. Me të shpejtë, nuk i dihet, por që është i hapur që me Çapkëne. Po. Ka gjerë enigma akoma Çapkëne, po se kush? Se kush është? Duhet zbuluar, duhet zbuluar. Mirë, unë turoj sukses edhe në jetën private. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Por ndërkohë mbi gjithë në karrierë, sepse shoh që je në fillimet e tua tashmë në këtë zgjerim le të themi që ka marr edhe popullariteti yt me Silvën në krah, është një suport i jashtëzakonshëm yti. Patjetër, patjetër. Pa bashkëpunimin me mua, Rudi, sinqerisht, janë disa këngë të Kleandros, që ja këndoj jo vetëm unë, por edhe shumë këngëtarë të tjerë, kështu që Kleandro është një djalë me shumë vlera vokale, por ka edhe intuitën që është shumë edhe krijues, kështu, se shumë pjesë të kënga i ka bër Kleandro, kështu që është një bashkëpunim totalisht, absolutisht nuk e kanë bërë këtë gjë vetëm. Nuk e diskutoj, po e kanë fjalën prapë emryt. Po, Kleandro në këtë moment. Shumë e madhe për mua. Por unë ndjej që kemi suportuar njëri tjetër, sinqerisht. Kleandro për pjesën e ti, unë për pjesën time, për pjesën artistike, për pjesën e skenës dhe imazhit të një shkalle më lartë, mendoj.